Unë e kam shumë, shumë merak atij atje, ja shkoj, ec, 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 e pe, po. E kam shumë merak këta çunat që qeshin kur të gjithë dëgjojnë, unë i kam shumë merak, jepe atij me mustaqe, se ke dhe mustaqe, ti mos më bëj mu sikur se kupton. Jo, jo, ke, jo, ke, jo, jo, ke rresht, dy rreshta po mbrapa, aty, ai me, po, eksakt, 1, 2, 3, i katërt, i jepe pak mikrofonin. A tash, merre tash. Urdhro. Po. Eksakt. Pse po qesh? Jo, po dëgjoja me vëmendje, s'po qeshja. Urdhro? Po dëgjoja. Jo, po pse po qeshje? Se po që po dëgjoje e dyshoj, po që po qeshje të pash. Pse po qesh? Jo, s'po qeshja. S'po qeshje, po çfarë po bëj? Jo. A po qeshje, po qeshje vetvetiu. Isha i lumtur për negociatat që do hapen. Negociatat janë hapur. Kjo tregon që se ke pas meni, nuk po hapen, janë hapur. Janë të tëra të hapura. Që do mbyllen pra. Po, qa hapet, hapet për të mbyllur, nuk hapet për të ndejt hapur, e kupton? Ke në i, tani seriozisht, ke në i pyetje në i, ku studion ti, qa studion? Te Fakulteti i Drejtësisë. A, ke drejtësia. E di që më kujtove njërin, isha në një restorant para ca kohësh, edhe më vjen ai kamarieri i tha, do bëjmë një selfie bashk, po më i thash. Edhe ndërkohë që po vendoseshim në fokus, tha, na gjej punë o burr. I thash, po qa shkolla ke ti, jurista?